punonin dy shenjat me fatë zodiakut që do të përjetojnë bollëk muajt e fundit të vitit 2024. Virgjëresha, ka ardhur koha për bollëk. Ne e dim që keni agjendën e përsosur të këduar me ngjyra për të. Sot mund të ndiheni shumë me fatë dhe më të largët se zakonisht dhe le të jemi të vërtet, kjo nuk është energjia tipike, do të arri pasi të organizoj raftin tim të erzave. Jo, ju nuk jeni gati për të parë, dëgjuar dhe admiruar me gjithë lavdin tuaj të përsosur. Normalisht ju jeni mbretëresha e mbajtjes së gjërave në rregull, por për momentin ju jeni gati të dilni nga ajo rutinë e vogël e pastër dhe dëshironi gjërat për të bërë ndryshime të vonuara prej kohës që keni dashur gjithmonë. Argëtimi, romanca dhe qendra e vëmendjes po thërrasin emrin tuaj tani, sepse le ta pranojmë, kur virgjëresha vendos të argëtohet, është ndoshta argëtimi më i mirë planifikuar dhe më efikas ndonjëherë. Ju ndoshta jeni nxituar të tregoni zakonet tuaja të çmendura, krijuese dhe talentet tuaja të fshehura, qoftë organizimi një pikniku perfekt në Pinterest, me djath artizanal, ose zotërimi një zanati kreatorisë si qendisja, sepse keni dashuruar gjithmonë ta provosh dhe padyshim do të bësh ekspert brenda 2 ditësh, po kërkon diçka kreative dhe prisni të papriturin virgjëresha. Zakonisht ju jeni të gjithë për strukturën, por një vesh se sjell surprizat e mahnitshme që nuk mund të kishit planifikuar. Ju mund të ndiheni pak më romantik në atë mënyrë të menduar dhe delikatet e virgjëreshës. Ju nuk jeni nga ata që bëni gjithçka me gjethe madhështore. Është më shumë si të përgatisni kafën në mëngjes të partnerit tuaj me sasinë e duhur të qumshit të bajames, sepse vëmendja ndaj detajeve është gjuha juaj e dashurisë. Energjitë favorshme kozmike që rrjedhin në rrugën tuaj sot në ndruptojnë se jeni në një ditë të bollshme. Virgjëresh, prandaj përqafojeni plotësisht dhe zhytjeni në mundësitë të mbushura që bota ka për t'i ofruar. Demi, është koha për të shtiruar anën tuaj të brendshme të egër. Sot ka të bëj vetëm me lirinë. Mendojeni atë si një frymë ajri të pastër për shpirtin tuaj toksor. Jeni gati të shtiroheni nga rutina dhe të eksploroni provoje të reja, sepse le të jemi të sinqertë, një dem në një dyqan porcelani gruzon në një kaos të vogël. Qoftë nëse është një arratisje spontane fundjavë në një vresh simpatik, apo të provoni dorën tuaj në një klasë ceramike, sepse demi, çfarë ka më shumë se sa ti prisni duart ndërsa krijoni gjëra të bukura? Ju jeni të etër për bollëk në formën e ekscitimit të që shpërthen në krijimtarinë tuaj, thuaj lamturi kufive dhe kufizimeve, dhe thuaj përshëndetje kënaqësisë dhe aventurës. Dhe sa i përket financave, ju jeni aq me fat që lëvizoni, fokusi juaj drejtohet fort nga jashtë dhe jeni gati të sprintoni drejt parave si kurrë më parë. Bollëku financiar është në ajër, kështu që mbani syt për dhurata ose mundësi të papritura, por mbani mend, parat nuk rriten në pemë. Kështu që ndërsa kënaqja me veten është vërtet joshe se veçanërisht kur ndiheni mirë, një luks i vogël shkon shumë, por edhe pak përmbajtje shkon shumë. Pavarësisht, ju ndiheni të mrekullueshëm dhe të denjtë për të gjitha të mirat që ju vinë.